Ania Fantazm rishfaqet pas 9 vitesh e humbur në det. Rishfaqje papritur e një anije fantazm që preku brigjet e Mianmarit jugor ka shokuar peshkatarët lokal, të cilët janë habitur pasi zbuluan se ania gjigande nuk ishte asnjë njeri në bord. Ania ngeci në bregun e fshatit Thama Sajta. Këtë javë, pasi rezultonte humbur në det prej një dekade, peshkatarët lokal u ngjitën në bordin e anijes pasi njoftuan autoritetet. Skuadra të marinës, rojes bregdetar dhe policia inspektuan anijen e braktisur 177 metra të gjatë, 27 metra të gjerë me 26 mijë tonë.